curte vin eu, mosharoni. E de cruian, ctut maftoni. E cioni laim ne giro coster. E de tine, mala coster. Azmir dituc sin metir. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe të juajin në ADN. Mirëmbrëma Nae, mirëmbrëma Lora, mirëmbrëma Mendoz dhe mirëmbrëma Bendi. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptar, kudo që të jeni, nga do që të jeni. Gëzuar festën e flamurit 28 nëntorin. E filluam vërtet me këtë këngë që bashkë na nxjerr në mozaikun më të bukur shqiptar, gjithë shqiptarin, me përbetimin, me urimin, vërtet jemi në javët e urimeve të përvjetorve të mdhaj e të lavdishëm, si që ishte me 14 nëntor kongresi i alfabetit në manastir, dhe tani më jemi në mes të javës, kur pritet ta festojmë 28 nëntorin, ditën e flamurit, kombëtar shqiptar. Gjuar! Ne mileniume kishim pritur që ta krijojmë një alfabet. Dhe me 14 nëntor 1908 u mblodhën në
qytetin emblem të shqiptarëve në manastir, kopkat nga më të mençurat, nga më të diturat e kohës, për të definuar përfundimisht alfabetin shqiptar. Kishte propozimin nga më të ndryshmet, ishin 32 delegat me të drejtë vote, 18 pa të drejtë vote, kishte edhe delegat të tjerë, dikun komplet ishin 87 veta që përfaqësonin gjithë shqiptarinë. Dhe në qytetin që në atë kohë, me 1908, ishte në mes të Shqipërisë. Prandaj u zgjodh manastiri, sepse ishte bashkë në mes të Shqipërisë. Manastiri që sot ka për fat keq vetëm disa familje shqiptare. Por e kemi ndërtesën e kongresit, ndërtesën e manastirit, ndërtesën e shkronjave. Tu ishe ti të rëzdri Valmirit, mora rrugo ka manastiri, mora rrugo rrug të vjetër, të marrë shkronja e të shkruj letër. Kryetari Kriku Vendi, këti kongresi ishte mitat frashëri, që vinte nga familja e frashërlive të mdhej. Në realitet, shoqënia bashkimit që bazën fillimisht e kishte në Stamboll, e që ishte nismë e hershme e Sami Frashërit, propozoi një formë të alfabetit, pastaj Gjergj Fishta, Andre Mjeda, ishin shoqëri tjera, e ajo Shkodrës, që propozoi një formë tjetër, megjithatë u gjet më e mira. E vendosëm përfundimisht që alfabeti latin, që si duket i ka rënjet në Pellazgin dhe Ilirinë e Vjetër, me çdo kusht, zbëhet ndryshe, s'mund të jetë ndryshe, dhe të jetë alfabeti ynë. Kishte pastaj fjalë si të gjinden ato shenjat, figurat për shkronjen V, Th, G e kështu me radhë, E apo e përdorim shpesh e pa z, ajo është me z, ka z aty, por ne si duket si simbolike e përdorim, sido që tjetë u vendos përfundimisht që të shkruajmë latinisht. Dhe a dini që nga ata emrat më dhaj, si që Gjergj Fishta, Mihail Grameno, Bajo Topulli e përplot, dikush nga ata, më duket Grameno, me Themistokli Gremenin, në fund, bili e këndua një këngë, të skrishte që thoshte, gjithë Balkani, qiri lisht, Shqiptaria, Shqiptarisht. E, kolla për alfabetin që kemi qërë më shpati. 28 nëntorin, i kemi bërë dha shumë këngë, i kemi bërë për fatë mirë, e njohim mirë, e njohim si ditën tonë, e të flamurit kombëtare kështu me radhë. E, do të kemi shumë qka, do të jetë në frymen e sigurisht festës e flamurit, 28 nëntorit, dhe do të kemi mysafir të veçantë, do të kemi humor, do të kemi këngë, diçka të bukur që në këtë vikend, kur në realitet është 25 nëntor, sonte kur po festojmë ne, por që me datën 28 nëntor, spektakli juaj Odeon, sigurisht do të jetë në përgatitje të javës tjetër. Andaj, urime gëzuar, në këtë frym do të jemi në spektaklin tuaj këtu në Radio Televizionin 21. Dhe, mos harroni se gjithmonë jemi bashkë, duke ju falendëruar gjithmonë atyre që janë suportu juni fuqishëm me mbështetja juaj e mirë. Duke filluar që nga kjo skenografi që që është tërë glamur, e që është dorë vendore. Por, neve mos harrojmë sponsorin ton general, që po ndërton një qytet afër qendrës së Prishtinës me standardet më të larta evropiane e botërore. Park Rezidencë realizuar nga Berisha Grup Prishtinë. Falenderojmë gjithashtu në butikun Spina në Prishtinë, tek Plepat, që mu edhe Lorën sonte na ka vesh kuqëzi edhe bukur. E pa në frimin e kuqëzi, unë falenderoj edhe ambasadën shqiptare që me prishin së lirën që në ka bërë për festën e flamurit, në ka dhuruar edhe emblemat e flamurit tonë komtar që ti kemi këtu, edhe sigurisht falenderojmë edhe ato që përkujdeset për të na bërë sa më të bukur, Agonita Hair, Agonita Sokojeva, fushë të dhe, buja ka buja, ka me të mytë gruja, ka me mytë atë gruja, se ismur e me gripë son të vjen Rahim Struja! Raho, roha, roha, zi, e pëse zi? Black Friday. Black Friday. Ma kanë raz bijat. Jo, i farë. Imaginani qëfar bija kam.
Shtunën, jo, në tejtën nuk kanë fjetë, isë gjithë notën. Qa bëjshin, ka ishin, a? Keshin mërë me zveti. Në përflejna nga mutër, sonë të së nazën gjumi, së qumin të premëtën më në gjesë herët minë zonë renët për Black Friday. Ha! E ka nejtë gjithë notën qutë, në të premëtën më në gjesë në herën. Vlo, po që është ka dojde, ta këna qitë një kofë të kry. E dita që përdojnë me malshu. Ha! Edhe ma vanë dekacionin, ma vanë një karrik me veti, më thanë në filen veni me shku me pritë renë për bia për Black Friday. Në shtote gjysë në atë, kur im shku një 30 groj që ikonë renë aty për para. E ti të pritë me gra? Po jo, ne, qita karrikë, në ujla, po presë, hajtë ashtë të kuët në veç një 5 minuta. Po i kumë qelë sytë mas 5 minuta edhe një 70 gram ropa. Black Friday! Black Friday, Black Friday, me të manonën, non dura u dolë një gru. Edhe po shkruun, a kini me mjell, a kini me nuk? A kini me mjell, a kini me nuk? Ku morë ministri bujqësis, na i farë gronti me mulla, me mjell mulla, me abdin me nuk mulla. Shkryke, kini me mjell, kini me nuk, kur orë të une, zëtnia, a ki me mjell, a ki me nuk. Farë zëtnia, e kanë që ubijat këtë nuk di kur gjë. Në ta vetla, a ki? Të besti këfari preka, thash vetla. E kam? A ki me nuk? Thash, jo, valoj, mutër të na, groti nuk i në vetë, atë burat si nuk i në vetë. Në qatë moment e rëndia. Lau jo në ma i mirë se krejte, e mashni nuse, o qysh kje qefe. Uuuu. Shiko një dy qikatria po martu. Ha. Theshin me zveti, a është po martu? A jopin katun. Ha. O, bop. Kër janisa une, o një nuse, e kom të shpia e vjetër, veç me morë me që të shpia ri edhe një tjetër. Ha, që falime! Bova, bova, na e me ka pas njës, ne e me diskutu që tim. Ha? Ja, djoll jem zbën, thujnë djolli filonit të ndo, a din që ka thujnë për filonin, sa bova jem halo mirët ma të filonin. A filonin, fa? Po mu. Mu më dhimët baba feme, babë gjyshi. Ha? A i ka pos tri gra. Jo! O, na im shpirti tina, po edhe ati i thujnë, kërkëmbre se kshelon trashegimtarë. Fadë. Me trashegumi morë dikosh 2-3 gra, pi kejt një pa pëtu, kërkush s'ka morë? Gjënale. Fadë, po. Edhe, ja vlash bia u karikën, u që uva unisa. Tu dollë të pushtë, ku pesha ministrën e bujqësisë, ajta është e edhezë një cigare për i noti më si jena jashtë. Edhezë është së në më të shume. Edhezë atë cigare dhe është ministrë e vlu dhe tha jem të shpëndosët një akumulatura. Me përshë dhe mu një akumulatura t'y besen zbuet më madhon grant e në gjesë kërë temi se di mërë tash. Jo dhe zët një këta këta jem të shpëndosët për këta që kanë traktura. Ha. Po ti kur t'y epsh grant, pëse s'py epsh t'y me traktura? Jo tha për Black Friday ta na jo për pak malir akumulatura. Edhe pisha ty janisa drejt shpe. Ko shkova shpe, qa me shku shpe? Ha! Si po i shpe veç politik. Boba kilshu televizorin, i shua e një përfasusja e PDK-s, ja bëj kasaj ministrës. 7500 euro jeni të e paguni këshiltora një zdiqka. Fa! Ajo kesh kjo ministresha. Hehehehe, 10.000 e ko, për Black Friday ja këna buën zbritje 7500. Gani! Ona e, në këtë e dite, se dhe këta opozita ma erët bre, punëshin ma shumë. Fo? I qysh i kam posë dhe par numra i mleqin, i kombinëshin një në kofi, i mershin një notën një ditën. Fa dhe? Ju ka hub numratorja, hejtë së bëgjoj numrat. A të bëgjoj të ta? A të bëgjoj të ta? Ju kanë hub. Dhe së problem të ta? Na fajnë të mush. O mu thi që jënë të mush enerzive, është edhe një problem. Fol? Me full kesh tash për opozitën. Ha? Kur t'ja njësin komentet. E, në nënë ta bufësha, kështu kështu ti më kuni miri, nuk mirësh ma cërna gërin, me ralbinin që jetë në na jute. Qështu shkrujnë? Qa kështu në nëna të nëjë? Në nëna kështu, vesh kështu ka kështu. Qërë gjalli mirë, në jam e pëdheke. E gjëmë të shjetën. Me bumë bumë të ka tjertë, nuk me bumë albinin. Po? Kur t'ja njësin këta tjertë. Këta hojna e kam vjellë shtetin që 23 vjetë e kam bukto. Këtë bështë të krejtë dëna unë, po menoj që neve si pupëll,
ose na kan fry, ose na kan bo se hire. Dënjonën po. Ose na ka hi pori anë gjak. Se me hi pori anë gjep me pos mire e prik. Po. Po kur ka hi në gjak, ju në prish, ju ka hup tëpin a jem. Spegjojnë. Spegjojnë tëpin kërkën. Na jem pi zhurë mësë në shpe, pi politikës dola jashtë. Ha! Ja kam njonit 5 mjerë e bërgjë. Ho! Në vitri, po t'kallëzaj e kam vodën. Edhe e thira në telefon. Më ofertë, thasht, ja këtaj bërgjim. Po, më ofertë! Qa bu në shukë, ja, ma je mirë, që shje, thasht, që a ki mund si, thasht, qëre, thasht, se ku ka një farë ofertë, kush dhe një me kry me Black Friday. Ha. 2500 i kinë gjepë. Se, po mi vanojnë, a jem ata po mi vanojnë, mu më pja vanë e olë kërë. Pa, dhe po. Thasht, 2500 i kënë gjepë, 5000 i kënë bërë, që dhe me kry së dhe kryna, për Black Friday. Black Friday. A i shkon të nejtë me drejtërin e shëndetsis. Ha! A dhe ta që apo të tëtë një drejtër i shëndetsis. Po. Pas keni nevoj me shku në ambulant me bu një kontrol. A një shkove? Thash unë e shkoj, në ambulant për pagu i një herë. Për infuzion në 13 herë i ku pagu vetë. A i jo! Ty... Ty për dukët, a i gore kjo punë, 13 herë, për dikush si kohës 13 herë, e këta ja kanë... Në më shëndetësi që 25 vjetë, infuzionat cefaleksinis të kanë siguru. A cefaleksinim? Dhe në poshë familjen, e këm receptës e së pjamoj me nëmënin. Ne që filaksa ne. Së pjamoj me nëmënin. Ne bazilina ne. Të gutë për që aty me kërë. Vrëm 200 njësë njërë, drejt në radar. Oh. Noli polici, tha qërët e djoli mirë. Po të një këshjeta, do të me ta shkru 40 euro. Veq e kum që aty polici thash, mere librezen, shkru ma zëtni, në altputhin bol njerë. Tha është se me juve gjithë të kina Black Friday. Për gjithë. Për gjithë. Sa e gjithë të shkru në 14, po të të paguje për 15 dit, e ki Black Friday. Shkuve. Ma e mashtë të bëtë të bëtë të bëtë të këtë. Në të në mirë.